Publiku e tallë, këngëtare e njohur largohet nga skena duke qarë. Ajo është një nga këngëtarët më të dashura për publikun, por duke se pjesëmarrja në juryn e X-Factorit nuk ka qenë një ide e mirë për Nicole Scherzinger, pasi ajo nuk e ka përballuar dot talljen që i bën. Pasi reduktoi konkurrentët e saj nga 26 për të vazhduar garën më tutje, publiku nuk e ishte i kënaqur me zgjidhjen e saj dhe filluan të brohorisnin. Nicole u largua nga skena me lot në sy. Producentët u munduan ta qetësojnë duke i thënë se kishte bërë zgjidhje të dhura, por këngëtarja nuk e ka duruar dot presionin. Dita ishte gjatë dhe stresuese. Reagimi i turmës e përkeqësoi.